Hejen pa të lak, jetë asë zemrën ty. Aj, aj, aj. Tja jetën e vogël, e, ma janë, ma janë. Ka thonë mirë se kur kina kene herë në fundit se thash rri afer, ato të arti mrekulli. Ato qaste, ato momente se ndoshta ju doni të arrini mi pikë, ndoshta nuk i keni mundësi të jeni me ta keni për të penu. Keni për të penu maksimumin për qita gjanë. Se rritet fëmija, i në të rezit vetë. Për shof print e mi, shumë print ju i se ku i kena lanë nësot. Asë një gjanë tjetër. Mos rrini të po dalaverët se rrini të bënë qito, se ka shumë njerë se janë shumë pen pa kokrë, nuk kanë ferë vlerët, asë kur dalin për i këtu nuk e ka një mendim që një mjetet se që mund të gjerë. O, Lola, për shtetë, do në kësha zemrë, do në kësha ty. Ku jemi, Lola, parë zonë? Ku jemi, mirë se kam kotë pa orë, por edhe o qa bukë. Për zonë dhe jashtë që shto punë shpi, Lola, pa punë. Punë shpi, tar. Qa bukë? Ta kam njës live një që njërë, ma zonë, pa mu të nga dhe iqë. Po kam ke punë e prapë? I ke punë, asë më... Lola, anë shë mërtu me mush, plaf, kolerje, që halën këti e gjelozë, traf, pika, traf, ty e zët, he. Fyt, komentoj këte nga, hajde. Dile me ka Lola, dile. Hajde zemër këte. Hajde, dile ne. Lola, mra pa mas me gacmoni, si jem të prit me marë pensioni, Lola! O jo se kuptoni ju stilin, o ju shplaf, kolerje, ju një të poshtë rëke. Tonë se rini situa, nuk vini, vetëm rini të mbët dalavere ju këtu. Mos më merim me muhiq. Bravo qo që banë e raportin babe Bishë i folje, se indija i baba që mos pegjit gota, ka pas e me tata, e ka i shkur. Hadi se ku keqan, to me këtu, nuk munë me të mojë në afer, kur ti bana të shëtë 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 të Unë sot në prapë, me që të themë, merë me qëllë në qëllë e abonitimi, se nuk vimi këtu në të shëgajtë të smurë. E njefë kuazimotën. Pa. E, a shu jeti? Pa. Si kuazimotën me gumë në shu. Normale. Hik. Normale. Hik. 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 Lapo. Tash katroj sistemi nervor. Isi edhe momente, gati me të draf mojë. Katroj sistemi nervor, tash katroj. Lapo. Mas prek me dorë. Prek me sire krejt. Na vëtoni ju lukë. Tash katroj sistemi nervor. E kam këtë mundësi. Tash katroj sistemi nervor. Ato më prek me dorë hera 4, po s'murët masë dhe t'marë vetë. Ja, ja, ja. Po s'murët masë dhe t'marë vetë, jam të thëmë. Rëtë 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 r Po, këtu, po, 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 ja, me zemë, shisa për mërëm zemë. Të nëzirë nga vetë, ja. Po, shisa. Të nëzirë nga vetë, ja. Me jam e mosë me qeshme t'jo përë ndisë. Kërës ka të regjirë. Rak? Pun, është respekti me këtë emër. Hajde të kapë dhe vishën t'atë, hajde. Hajde, hajde, kapë. Hajde, afro, afro, po se kapë, shisi. O, Dora, Dora, o, ma dhjo Dorën. Ishet, Joshu të gjyë gjyështë e ke këtu, përpërna e mojë ti. Po ti njohë e prate. Zora për i vetë. Po, unë zora i me ti. Yë, tërbau. Ajnë të marë mosa dhe jërën të thamë. Kam ka pikët e dobe të pra veshët. Ajnë t'jo thamë dhe jërën të marë mosa të marë vetë. Sërave si kjeti. A fundë burë, këtë shpetoj kjede. Ta që jetë sështë e. A jeri të marë mosa ndaj këti skizofreni apo të marë vetë, si e dënë? Ajo bëjmë shaka. Jo, kam me vërtetë atë. S'kam shaka, si që kiti. O, Dora. O, ma dhjo Dorën. Ishet, Joshu. Joshu të gjyë gjyështë e ke këtu, përpërna e mojë ti. Mos Po ti njohë e prate. Zora për i vetë. Po, unë zora i me ti. Tërbau. Ajnë të marë mosa dhe jërën. Kam ka pikët e dobe të pra veshët. Ajnë të jo thëmë dhe jërën të marë mosa të marë vetë. Sërave si Po, e dyshin lekë, e dyshin lekë është dhe. Dhe ku stanë në tre. Si, u talë me tërë, talë me tërë, me. Po, ke kjo pjesa po, ti, ndajnë gjanë. Ndajnë gjanë, me. Shishim të rrëtë, ta që i ujë. Po, herda. Opa. Po, e shpegoj unë në fakë. Opa. Shikë të jetë. Hap. Ata me të falë tresh, si shaka, ata me tira onë. Që është ndush? Po të falë zyrësha, aje e mërzeta dhe me dalë. Jo, së me dalë. Ti nuk e ba përë mund ma me fletë ditë, pikë. Jo, nuk e jo, me të bjenë. Dhe të shetë për kamë dhe të shetë më të. Nuk ka shantë. Ok. Po të në shetë jo, nuk ka shantë. Rego. Ti e rëtë mi dhe mund, ti hapë në mërzitë. Dhe zhonë nëse ba përë mund me fletë, ke përta me në shetë të delë. Ok. Në gjove. Ok.
E shë që thote jo, njësë në vlajtë dhe ke balerinë të lafazë dhe. Qa doj me? Qa doj me? Hadi të hadi. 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 Hadi me. Hadi. I po bion se ka respekt. Hadi. E. Me shë në politikë, po këta imi 5-4, tha. Apo 6-5. Se ta të e? E analizon pak se ta imi 5-4 apo 6-5? Ha? E analizon do të se ta imi 5-4 fitoj unë në 6-5? Se? Se nga konsideron ushtar, për ushtar vote. Kjo është ullë e maj madhe që mund t'i bësh i votusi. Ta konsideron shë ushtar vote. Hits. A e nere sa du përdove e nësë. Dhe se cilin vend vetër u borë, ti s'ke nevoj me përmend, kytë s'ke nevoj me përmend. Po pra një... Kytë ka të rezine vetë, ketë rezine, mas i fut njerëzit, mas i fut njerëzit, jo, jo, kjo e fut e kjo, për kokë ti me kjo e fut. Po leni u borë edhe kjo dhe tjetër, unë jam të rezit ti me, kam hy për vetën teme, kytë kam hy për vetën e vetë, gjithë se cilin, mas i bon njerëzit. Po e, vetën kemi din, vetën do vdesi me burë. Po mirë kona, në gjoj se kam. Unë i flisja enos, i dhe shkleris. Zëbajën burg, zëbajën burg të kësot. Po, po edhe unë jam femër, edhe jo të më ofendosh ti. E njëse ti. Qo se unë jam balerinë, shmutja vlajtën, në regull? Ja, shi prape. Ja, ta tem prap. Nuk bajën burg me këtë në kësot, për së raditatë. Dhe bajsh lajmë i funin. Po, pra një... Kjo ka të rezine vetë, kjo ka të rezine, mas i fut njerëzit, mas i fut njerëzit. Jo, jo, kjo e fut e kjo. Për kokë ti me kjo e fut. Po, leni u burë edhe kjo dhe tjetër. Unë jam të rezit ti me, kam hy për vetën teme. Kjo kam hy për vetën e vetë. Po, edhe unë jam femër, edhe jo të më ofendosh ti. E njëse ti. Qo se unë jam balerinë, shmutja vlajtën, në regull? Ja, shi prape. Ja, ta tem prap, ta tem. Nuk bajën burë me këtu në Kosovë, për së raditatë. Dhe bajsh lajmë i funin. Qo se ti më tua mua balerinë, ke nusën e vlajtën. Dhe bajsh, e. Ti ma thuaj mua, unë ta them. Suje, ja, dhe tjetë, tjetë ma me posë bravo të baj burë për ty. Pa, hajde be, hajde. Pa, suje, ta njëj vishim. Thoj njërë, ti është që ta them. Jo, jo, se unë se them, jo. Pa, se të rafi, pa, unë se them. Jo, se ka frita ti, me jo. Apo kush ka pa ty. Kur ta thuash ti, do ta them dhe unë. 3 sekundë. Në regull. Këtu e pas ke pikën e dopë, ta gjeta. Po, familja që shenjë. Edhe unë e kam të shenjë vetën tina. Ty kush ka bërë ty, që a kje ti, mëra pa te? Jo, nuk është familja ime, kjo është përdore tani, ja? Po jo, me jo, se është vazhdime asa që ke thonë time. Të ri që lafët, me. Ti përmend në time. Të ri që lafët, me. A, orim, të duon. Zonë, përshëndetje. E më vretit, a dhurim. E zonë, a ti, imë, ti mos më dorëzo. Ti e din që a më ke për tu. Kla, klevis, qela. Adhorim të duam me vena pa fund dhe na mungon shumë. Zonë, ok, lejnë, ti mos u dorëzno ti edhin që am ke përmtu. Derin fund forca, Vlora, En, Oki, Qapisko, Egzon, Klevis, Fatmir, Lola, Klevis, Shela, Sajmir, Gjesi, suksese ju du, adhorimi. Adhorim, mbreti, shpresoj që e mirë edhe nuk i probleme të mdoja, edhe të presim. Mos u dorëzo ki besim, edhe boj i fort, thuj asë herë su nala. Ma mirë desë se spi unë, ku po njerës të ranë gjumë, në këtë botë se zotit jo fala. E boj temen, une nuk korit na, nëse aldërëm ti nuk thejesh, tonë dhe bo një të fala. Shoke shoqe. Tretit e me halla. Këtu prap me neve, Magi. Për shëndetje, Magi mirësejrë dhe për sëri në studio në It's My Home. Mirësë ju gjitha. Si ke qenë, Magi, këto ko? Pak paus prej televizionit, paus prej rrjeteve sociale, nuk e që kemi pa shumë prej teje. Qka ka tre? Jëmë dashuruar, ditë. Je dashuruar, ajde urime. Mirë, po kalojmë, super. Jo, këm pa zu puna, këm mirë me punë të mija, okay. Edhe këm gjithë fjotin e jitës. Ajde urime. Edhe po kalojmë në shumë mirë, këm vendusë me orda petë, se ju më ju vizitu. Edhe po më vjen shumë mirë. Tha që po mirë është me punë tua, ke pas kohë i përcjell banorët të sezonës 3, It's My Home 3. Nuk kam pas shumë kohë, po nëse në çam ka interesu, jo më hjegum këshyr, po mirë po duket, kam energji më të madhe. Kush po duket që është pretendenti kryesor për me fitu, për me marrë çmimin e publikut? Ti e di këto 2 minutat e mia s'kan fund. Edhe don kam pasur. Ke përgatit prapë diçka për neve Fatmir? Patjetër, sepse besoj që është për gjithë, por një person shumë i veçantë, por nuk ka pas ditë linjë ndje. Okej. Okay. Besoj që është i veçantë edhe për banuar këtu, kështu që e mora laps e letër. Disa vargje për mi shkru. Du me fol për një zonjë që ju ka hyrë në zemër ju edhe mu. Në zemër fort më ka hyrë. Pasha diellin e pasha hanën.
e du se ka zemër të madhe, e shpesh herë më kujton nanën. Dje dit linje në ke pas, marë që s'na ke që ras. Edhe pse pak vonë, edhe 100. Oj, Antigon! Faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Nuk ju kam qaroz vërtet, por kam pas njerë me qaroz vetën. Unë e tash i kom bo do vjetë, kështu që e festoj ditë lindje një javë. Kam kohë gjatë javës mi u qaroz. Urime, urime Antigona. Dhe i qenë. Po. Jo fare, mu pikërisht dje u çuditë pse nuk kapi koka. Se besoj kam bërtit pak, edhe unë ku bërtas, nuk kap koka. E ke pas në shkatrimi së të të do të thotë që është përballuar me sukses, mendimi im. Ok, mirë. Kurse pasaj to gazmohet, qase gazmohet shakat, to i kam natyrsh me lindin vetë, qase që qeshim gjithë. Pasen ose kembe... Kishe edhe një, kim falë, kishe edhe një pik lotin brëm, po nese. Një pik loti? Një pik loti. Po. Afsho. Ardisa, për rije që kje... Qka ka ndodh me Vloran? Pse ke kaj për Vloran? Ma mirë, Ardisa se te, to po e këthej në talje, nuk shkon, ma mirë t'kallu i klevisi. Për femë në mosqoj, lufto me bërë vetë. Mirë, do të ndaljemi ma vonë, do diskutojmë. Shumë e dalga, po shumë e zhurshme, fjallë të shumë ta dhe pra së pak. Këtjo. Kështu ka qenë për mu kjo javë. Bla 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 dhe asë gjithë s'ka në gjithë në dritë. Palu do momente palidhje, po ishala kalojnë. Qëfar momente palidhje? To që po zihën e po folin fjallë palidhje, po përzinë shumë sene, kjo po më pengalë. Veç ku marë energji e mirë, ja. Ta është një përshëndetje të veçantë për dy banorët ma tri, Miri dhe Gjesi. I urojmë të dyve një mirë se ardhja. Një artë mire, mire. Mirë mrama. Për shëndetje, mirë se jërë dhe fillimesht në isë majojmë. Falimderit juve që më keni lanë e mundësin për marë këtu e para. Nuk besoj se është i gjohë bukur të anëgjojnë ne këtu mrena dhe gjithë njerëzit jashtë. Si! Po, Fatmiri me sa e kam parë unë, ka një strategji dhe ka hyrë me strategji. Është duke ja blirë... Si e Klevis, mirë? Si të vlajnë. Mirë, më vonë do flasë me ty. Unë shofë që këtë do filloj do t'i ndajnë grupe dhe do kemi një rival shumë fort, Fatmiri dhe Sajmiri. Ashtu po e sha. Ashtu po e sho. Dhe strategje e ti me e fortër se njëri është guzhunjer dhe njëri është orator. Dhe të shikojmë tashmë se kush do fitoj, guzhunjeri apo oratoria që ka Fatmiri. Kush është oratore? Fatmiri. Për Fatmirin e pas fjallin e në për Fatmirin. Unë do për t'i gjash një PS3 t'ka gjash klasë. Po. Në shpejon këtu, alo. Sinqerisht e pritësha i herë regullin, këtu mrena pastërtin. Okej. Ki ankesat e kjo pjesë, pra? Po. Për i lojë që bëtë japë të labë në salgji, su bëtë bashkë, ti do me folë, me ullë. Do bëmë, tani, ku arrimja bëjmë, a njësës do me bëmë, edhe të thotë mirë i gjënë, që ose ti do me bëmë i gjënë, ti mos janë alo ku jeti tjetër. Po, jo, pas unë njëmë keshë. Panor? Eno, të lutem Eno, me nëzë e kena rahatu e gëzonin si duke sonë të ka vendosë më në alanë mi majtë prajimin, të lutem nuk du me të tërhek vrejtjen mo. Okay. Kur të vjen radha fletë? Më falë. Unë sinqerisht më ramë se kur nisëm me ba me lujtë domina, e gjema parë nuk në lejë me lujtë, që nuk ashtë i gjema këpëtën që ishna na bajte me radhë hyni kë, ishin a këpëtën dyshe, ishtë i gjema se e në fundit e mendoj se një zhurë me tjilë nuk u dote, se ishim të lujtë, edhe pa të më folë edhe me këti visi me bëjmë edhe me nej denim, nuk ka si gjanë, këpëtën që aja është loja është ti. Baklavan e hangët gjithë. Që të thohë, karamele, zhëmë në prajnë. E që kalim baklavan. Për hiju tim. Kishe gjithë të zërë. E gulltit e baklavan, bashkë me gjalpin. E ti Klevis do t'hidhe shkot në koci pyk, po... Jo gjalpi. E në... Nuk të ngecin fil gjalpi. O, e ke strategji këtë t'hidhe shumë anë e stavar fare. E në... Strategju me ty. Po, natën e mirë. E në... Po, natën me se ti njëmë një tërkohë, fle. Natën. Fle gjumë. Ardisa. Për sho që përja kajnë frikën tonë. Gjesi është nanë, po zdo të thëta e kur gjo. Në momentin që një nanë e mërë guzimin më ardhë në një reality show,
e ka marr ajo me veti guximin edhe e ka marr me veti edhe burrnin që i thoni jo burrni. Po ashtu. Edhe kjo ka kërcënu. Kjo vlora që keni ju, çika e pesë. Me që do kshu antikon. Pse po mshtin mu? Çka ka lidhje që? Jo, se ti e di shumë mirë ku shka qenë. Çka di unë? Kam qenë. Çka di unë? Di shumë gjë, unë kur gjë di. Unë kur gjë di, pse ke hangër një drek në dryezën teme nuk di unë kush jete. Kam ke buka, jo, unë kam presionin që e keni brenda, kjo nuk ka të baj as pak me bukën që ke hangër në shpinë teme. Po prit pra. Çka me prit? Po jo presion, unë them 3-5 vjet, 10 vjet tu. Vetëm izolimi është problem të cilin e keni ditë që keni mi pas, nuk është diçka që ju ka ndodhur pa befas. E no, izolimin dhe presionin e izolimit nuk je të e bajt vetëm te, jenë të e bajt krejt ata persona që më brenda shpis. Nëse fillojmë, vetëm pak, nëse fillojmë mi arsjetu sjelljet e tila, është presioni, është stresi, është presioni, është stresi. Ku po mbet tani ky format ano? Ju e dini shumë mirë që jeni tu përcjell prej një audiencë shumë të madhe. Mirë si punë se kur shkon ngushëllim edhe kur ai del edhe gjithë thonë ishte djalë i mirë, ishte djalë i mirë. Unë e pasha dhurimi u dobësua shumë. U dobësua edhe në pjesë loje, i ra imunitetin në loj. Më i ulët pak, domethënë në debate, në tema, domethënë po shkëputesh, ha? Edhe pa që në fund fare tani ju se unë në ditët e fundit fillon duke e lënë mjana sa dhurimin. Dhe pa që unë s'kam qa japë më, s'kam qa bëjmë dhe kështu që unë po largohem gjas me heroi, me të fjallë. Kështu e pash unë dhe besoj se arritmë kuptuat që është se kur i shkom bas funeralit gjithon ishte djali mirë dikush. Dhe kjo është dhe kjo punë e kësaj. Unë qënë fillim kur ka marrë. Po? Ka qenë i pari që kemi kriju un raport mirë, sepse më fliste shpesh për familjen, Lol më prezanton figurën e mamit, Eno që thot ti më tregon figurën e mamit dhe i sillet femrave. Me ty? Me mu. Është kuadrët lojës me të kishën? Loj. Kuadrët lojës ti është vulgar, Eno? Jo, jo, nuk jam vulgar, jo. Më thua që o Lol ka dy fakultete. E pe që pa femër. Një djali përgatitur i shkolluar. Kam 15 fakultete për atë punë. Eno, një djali përgatitur i shkolluar. Me dy fakultete, nuk sillet kundrejt një femre. Okay. Në atë mënyrë që po flasim. Jo, jo, Ardisa refuzoi të përgjigjem. Urdhra. Desa nuk e ka problem Ardisa. Nuk kam asnjë koment more. Ardisa, para gjesë do të ishme sipas atit. Mendoj që ka të bëjë nominimi edhe siguria që ka marr prej shpëtimeve të shumta që i ka pas gjatë nominimeve, e trajton veten si lojtar të fortë tashmë. Mendon që mundet me bo, mendon që mundet me bo skenare dhe me bo rrethana të reja. E raporti i tij me femnat është për pikpamjet e mia një djalë që thotë mua m'pëlqejnë eskortat. Au. Nuk un nuk kam diskutim më. A di se do. Ku ai më thënë? Tani edhe tu. Që tash para 15 minutave. Bravo. Si po ndihesh për këtë imunitetin që i është dhënë Lolës edhe për reagimet që i kanë pas banorët kundrejt saj? Po tham kështu se për një mëna ta bone mirë zbone apo beqesin që e kanë me qitë. Po, rrath imunitetit Lolës? E ka meritu se vërtet është një nën shumë punon se di, por dhe unë nëse do isha pjesë do ta votoja gjithmonë. Me kisha thonë, s'po gëzoj, do t'mi thonë zëja lullë se o është gotin mushës në në stem. E për gëzoj për imunitet, imuniteti merituat. Dhe me thonë, ata kanë reagu shkoke gjelozijës. Se me disht, për shemëll mu konë në vend lullës, ishin qua ta ma herët, si që shka ka vepru lulla. Lull, mund është më konë krenor me vetë vetën. Mos i ndëgjo atje shka flosin. Hinë me një vesh del në këtë tjetrin. Edhe bono i fort, me ndo për familjen edhe veç sukses të roj. Në regull. Te vjeni natë me hup ta, ke? Oke, jo, se unë në kupi i kur. Ke hup? Unë në kupi, kur në kupi. Momentin që ke ka del lulla finale, ke marrë humin e parë. Unë në kupi e parë, ke marrë. Humin e parë. Kusë humë lufta njëtë, ku mu beteja. Humin e parë ke marë. U bo balë, mu fatë mirë tunë si të majtë në lojë. Kur humë beteja, rash mund të ubi të të majtë në lojë të tonë. U bo balë. Jeti humë zë gjohë. Nashta qështu për shë publikan të shka dhe unë e fitoj këtë format që unë e ko mundër ti dhe që ki po atë vizin e jo. Ti se fitën se zdi me e fitu. Jo, ti nuk din me fitu. Emrin e fituesit
Të parë, për këtë javë i cili fiton 500 euro shpërblim. Jeni gati? Po. Egzone. Urime Egzon. Mirëdita, a bënë në lodem funda, do më kopa, do më botem. Këtheja ka me nxësit, këtheja ka me nxësit se do më fol. O Egzon, tregona, a do me vazhdu garen, a do në... Garen do me vazhdu. Me lon garen sonte, me i marë 500 euro. Nuk kërën si pore atë une, se më ka ndodhë mi arxhu dhe 200 mirë në jetë edhe me dalë me lypë cigare, s'ko për të rënë si pore. Të une kërën si mu bu njëri. Të në shpesë, sepse aty ki provat javës. Po, po. Je i detyruar nga njëherë me pas bashkëbisedime me qata banorë. Shumë normale, po jo, jo më përlomë të. Okej. Jo më përlomë të. Nuk të kena me lara hëtë. Sa, ok. Hajde, Eduard Rukitja për Egzonin, të shohim sa do t'i zgjatë. Sa do t'i zgjatë të me pa më gacë më më. Të shohim sa do t'i zgjatë turizmi Egzonit. Dere në fund, publik, publik apo më donë. Mirë, besa e keni të kjartë? Po, po. Okej, edhe pse kanë imunitet këta tre që i përmanda, kanë të drejtë me nominu. Gjesi edhe Sajmiri e dini keni me nominu sonda. Po fillojmë, Rinesan. I Rinesan, po do më kujtë. Shpjegoja se si është. Po. Klevisin e Vagel. Okej. Se dalë prej vetës, kur dalë ja gjunja ase. Veç një abë, në avë dë. Një të dë. Dë. Ajde, Rinesa, ke pas ku me mëndu? Dhe ke visin e madhe. Arsia? Zdi, veç. Egzan? Të pojnë, nëminoj Fatmirën. Se i ka shku gatë pa dalë, nëminim delta madhë vetë njërë atë. Okej. Edhe dytën Lorën. Arsia? Arsia pëse më ka këthuj... Më ka këthuj kunder ku kem votimet shpisë. Edhe pëse s'lujti rralë shumë vota vetë. Po... Këtu është të sistemi që... Kër e më frosh me dikon kër i bën vesh mirë... Në fund... Vesh të këthajet kunder, nuk e di pëse. Përshëndetje. Përshëndetje, për jupë. Ke pas ko me i mendu dy emra dhe dy arsye, këndo me pa jashtë shpis? Kitchen. Okej. Okay. Se veç flenë gjumë. Okej. Okay. Edhe anon që sosh në të rësim, kaq. Okej. Okay. Shpaj përgjigje. Mirë, ajde Vlora, këthejemi, falim derit. Thank. Nga vetë banorët, këta persona do të shkojnë në televotimin e radhës. Të nominimeve, Kiqës dhe Enos i bashkan gjitën, Vlora dhe Fatmire. Pra, këta të katërtit janë të nominuarit e kësa jave. E hapim... Unë të tua. A di pëse të respektoj, vëtë se e kë janë në si i doshër jemë. Të respektoj se e kë janë në si i doshër jemë. A do në të respektojshë. Kësha kina posë, te kina posë. E ka lumja ju te ka posë në e me në Makbulja? Po. Se për rënë. Do të fushatë më zbana fare. Kisha las të aja ti të shë. Kisha las të aja ti të shë. Kisha las të aja ti të shë. Oj kisha. Bosë qërë. E, që e me gotë e dashëme më qëke? E, mëse mos në kishën. Dhe flasë vete mirë, mëse në vanë në urë. Po, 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 po. Po. Një, dy, tre, katër, pes. Kush nuk ka... Okej, ju që një s'kene votu. A jena një matë banorë, në rejë këllo, vazhdojmë, shkrujtë me i vanë. A dalë për shka ki për qikë, për ka dojnë. Fitoj Lola. Ka fitu, fitoj Lola. Urimi Lola. A për zemë e zbaba. E në është kjo. Jo, Lola dhe kjo. Lola.
Rime. Ai këtë që kanë që... Exom. Trasara me grupin. Trasara me grupin. Urime, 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 urime. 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 Shihemi. Ti s'mund është me thonë pisja, është me hajtë se shihem fund, da kemi fitua jo. Shihemi në fundë, kemi fitua jo. Po pse po thon kështu? Po kjo. Poçe, atë poçe, poçe, klub. Poçe. Po kjo është kesh. Shajt. Jo, nuk serioz do të bëj. Ishte më të shumë, ishte më të shumë vetëm dhe ai thon. Ah, ishte më të shumë ata. A mos shumë ti dyshon, më mirë ke. Vetë pa, a je e martuar me te? Jo ndar. Ju dy keni një farë kimie. Jo, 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 Se? E refuzuve? S'ka përqy kush? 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 O, nuk jam përpa shazote. Për shto magi, për shto magi kërë i nishi ka thoni marë për akzone, që nuk shina përqy. Jo, jenë magi s'ka thonë. Ava, jenë gjërinët. E, prefer vetë. O, jenë gjërinët. Ma në mësë t'jë zë vëndës bëmë, s'ka dhe rjesë. O, s'ka dhe dhe që zë vëndës bëmë, s'ka dhe rjesë. Përka, e se bin bin, sa t'hik t'ezja? Jo, jo, rinë. Po përka? Nikur dele, po dole, po hiko e nëve të kam bërtan zë. Letë rinë dhe jenë me dhe ozë ka bërtan kesh. E di që më bërë një për shtipi? Që unë e puth për dit, asë në erdhë me më fonu një. Kushe? Në kashë. Në piciru ke vogë? Kam falë, ma i lojës pak e besu, kam falë. Se kam besu, betarë. Gjela ke. Kështë ke pizzeru kje vogë? Se pëlqen një. Ka pëlqen? Jo, ka bëtu e në. Ka? E në. Ha dhe të bëjqen të bëjqen? Jo, për atë e së më kuptu. Gje ke se është ka në moshë pa pikur. Për në moshë falë. Pas në, vetë më njërë, më zëmër forë. Ma hepi pikur. Më zëmër forë. Po, së dushë. Ka pikë të nga kërë. Jo, me rekretë, së përshmonë. Shkolla është një ashtë të ditë, familja është e parë shkolla e dyta. Ja ku e kja, dhe? Lipa që lecëzoni janë tretët, do ma fakte. Ti? Po. I më sanë për veti, për mu jo. A, vitëm, a, vitëm. Normani për për veti, po. E që po thonë kërë që atë themu. Ja për timin për tyve. E shte ku të diskutosh se nuk të le, e është ben zhurmusa të kohë. Që për më në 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 Hajdo na. Nuk gatë një. Ashtë janë ignorantë. Se kam problem. Nuk shumë për neshe. Po, po, një mësu me kësi ti, pa, edhe një kisht taj cilë. Do të datëm... O, në levis, luaj në mua. Se më përloj në të veshe. Që apë s'kala ma ka. Po, të thënë të mamë, është? Po, po, vazhdo. Re, e budala, po, përshdo. Kani. E një dhe tjetër, ditër e shpe poshtire. Por, unë nuk po më burën të rritë në veshën se unë kam lecu shumë ti si ke lecu pak. Unë se ka përmen kur shkollën se unë i kam thanë të tyre. Do ofendohen këto dhe unë nuk du. Nuk përshën një. Se më shemë një mund të kërë. A ju ka delë në tjere të në? A po delë në tim? Po pa po delë në tim. A do në? Më se e lokë në se kujtë s'pë interesant. Me komunikimin je zero. Ju mirë artikulan. Po, po. Su jetë qka kime thonë? Përpërë se për i bi gjazë. Që shumë si të tjera, qo i gozë andesë atyre? Po, përpërë në kratë zërëve të qokë. Tani, ideja që ky, për ma në pyte ty? Shkolla nuk të kalëzëm se për ofendën dika. Shkolla dhe me... Familje, e familje. E shë edukata familjes një, e shkolla... Veç pa. E shë asetit dytme. Veç pa, ka njëherë, familja nuk e në nevuj me përzi. Gotë të e në popi. Jo, jo, veç pa. Gotë të e në luma aty. Gotë i djoj. Êshtë shumë kërë. Jo, veç pa. Ty të ka rritë familja okej. Po në që të vjenë puna me ofendu dikan, su shfoj familjes tonë, ti e rritë në rrët të keqë. Zëtni. Po, pra, të kërëtë shumë një, po unë nuk jam aji që ofendon. Do të pesë se fred rajike, ka kërkuar një mirë falje, ajta njësë. Ty të ka rritë familja okej. Po në që të vjenë puna me ofendu dikan, su shfoj familjes tonë, ti e rritë në rrët të keqë.
zotni. Po, pra, të kuptoj shumë mirë, po unë nuk jam ai që ofendon. Valla familja. Se fredra gjike, ka kërkuar një mirë falje tani. A dhe qa kina thoi, ato... Do reflektoj! Ja, heq, jo reflektoj e the njerë. Po të tjera që mi të të veshe... Po ti po të gabim. Po ti e bërë grupa, a unë në prema. Tani, përsa i përket edukatës time, që jam sot... Ne mund të flasim gjasht, do dalim bërë. Se cëllës familjen, që thënë këto, si nuk dujë familjen, se da tetë ne kemi ju, kemi baj pak gjithë. Familia jashtë. Veç pak më thon tash me dur. Jo me dur klevi. Mos më prek me dur. A pse ti ke kuqe të bëhet më e kuqe? Po të kallzoj. Do të më kallzosh shumë i sinqert. E nëse ty të hap mundsinë banori tjetër, më përdur si loj, ty e përdur si loj. Çito. Strategji. Kaq. Veç sinqeritet më pos. Je okay, je okay për zot. Jo, jo, veç pak. Zvetë desha të gjen rroba zvetë dhe më kuqe. Rroba. Rroba që nga mi kanë vjedhur. Kushe votra eshe? Dhe e sal, gjej dhoma kuqe, robat ku janë, do shkoj dhe më kuqe na. Do shkoj vetër të takojnë për robat, ku janë robat? 3-5, 3-5. E s'na mërzit e... Gjithë 5. Sa, 5-5? Mhm. 1-0. Kjo ishe... Po ju po luni apo po gjuni të shi? Je të luni, të luni. Tu anë zire ta ma me mlefi. Sa bashkë? Ja, ja. Ok, vallë, ti nuk bën më përdorsh çdo dorza më. Ti më nes, bën përdorsh çdo dorza, o zban vllo, se vallë s'unë. Di, ka. Tjerë një orë të kemar ti ato plevi. Ha? Po, ora. O kush, kush do të zej? Po, po, ik veni ja vllo, shpejtë. Ç, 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 po. Ti aty po. Hajde, hajde. Po, po. Ta bëri kastile. Afrit, afrit, afrit. Sh. E pse pashtë të jemi? Ky pra ky kam qef robet. Klevisi. Klevisi kam qef robet. Unë, se... Ak, ja... Edhe të robat jemi... Se është për tjeshtë se kam qef dhe unë e se robat. Po shime. Edhe unë dhe të shetë aty pas. Jo, me jo, po i zem bëjtë qef. E robat ku i ka? Këjtë të unë i kishtë ja? Po jo, ka në mund të tjera. Ka në mund të tjera. Kuku. Ti dëshë rrobat i dash. Normale, ti s'kishe për ti dhan kurrore, po vajta un, thash namin e beson, te thash pas ngjetë rrobat. Do ti ibja me do ti ibja, vash. Se mos ika un, mora me vrapë ika. Më vonë për rrobat e tua. Çfun ke tire? Tirat ku i kem çef? Komishat ato tirat. Ha. A dhe nëse dhe? Jo. Female ki. Po po, pra, se ne kemi bërë. Ai të kamojt ofër vetit, po të kamojt për interes. Po pra. Na të kena mojt ofër vetit, se cili të rët njëve tjetë, po falim diri. Pa loj interes. E këpëton, pa loj interesi, po për falim njët, po dhe unë e di, unë e po të falë atyre, me me jenë time, ora jam në prajmë unë, do dalë edhe si gazetarë, si në shu, e pesi dolla. E dhe, e veç e kom vrejt, veç e kom vrejt, që ty së mundu me bëdu, ku pe fulla. Po pra. Më bandë më këshu. Edhe ma se për i notë në rësut ati. Jo për i notë, po për loje. E ka dishtë në rësut ati, thash, ti ki mojtë over vete këto, vepse së mund këshmi. Dëmu ti morë zamër, edhe veqë më shëjshë pas. Unë zohet e thore këto turbe. Pa pijem atë ka njo? Shmi, atë e pi. E di ku e more ti këtë. Hatë ti morë shtu. Hatë e rimë që. Di ku e more ti shtu të adhezi vecë. Na, jo vajza që ofendove. Po kiqe ka kalu depresion, ka minu dhe vetë vrasën, se ma tha, jam hapë dhe me kiqen. Po jo këshu që që jam hapë me ty. Thesh kam kalu depresion, kam pi ilaçet, kishe më përdorur ti mu. Fillim të veta. I ke pi ilaçet, i ke pi ilaçet. Mi mi thua. I kishe këtu ilaçet brenda? Jo, jo, e kam marrë. Po s'ka hap me kiç. E kam kalu.